tret? Kemi një supë, një supë me perime. Një supë me perime, shumë shumë e shpejtë. Që nuk duhet të mungojnë dhe nuk duhet t'i ndajmë gjatë këtij sezoni, sepse perimet janë në kulmin e tyre. Kemi një buqet të madhe, me ngjyra të bukura, vitaminash, vlerash, mineralesh që na ofrojnë perimet. Dhe Shqipëria është e bekuar për shumë llojshmërinë e perimeve që vinë në çdo sezon. Atëherë, lexojmë produktet. Supën me perime do ta gatuajmë me brokoli, me spec, regjin e ftoi të na tregoj menun, me spec të kuq, me spec jeshil, me një qep, dy lugjele gjalp, dy karota, dy patate, dy kunguj, një spec jeshil, një spec i kuq, një brokoli, një lugjele miell, buljon të ngrot, kryp, piper i zi, bim aromatike si pas dëshirës tuaj. Pra në ngjyrë, vendosim qepën. Nuk e kam prerë qepën imët, si që shikoni juve. I kam prerë të gjitha në një mas me perimet e tjera. Në kubik. Tek qepa, do të shtoj pa tjetër pataten. Pataten, karotën. Patatja dhe karota janë një kohësi që vendosen. Si pas fortësis dhe si pas kohës që u duhet. Tek sa bëjmë këtë supër me perime, a thua, bisedojmë pak me anvisat? Imi në këto ditët e nxehta të korikut edhe mësojmë edhe prej tyre se çfarë gatimesh sjellin në tryezat familjare, çfarë suprash, të ftohta, të ngrohta, sallata, si e kalojnë ditën, vapën, e me radhë, të gjitha këto, i mirëpresim, nuk e di nëse janë duke na ndjekur në këto momente, numri do të shfaqet në ekran, dhe ju ftojmë të bisedojmë së bashku, për ta nisur ditën me shije të mirë, edhe me optimizmin e duhur për të përballuar vapën në radhë të parë. Se mori mundi atje majtë që ka të... Ta provosh pak. Jo, ta provoj, po duat vendosit te kjo pjata e duhur. Se aty po mori mundi. Nëse këtu e lanë që të kulloj pak. Po. Ja që mamat e ka një problem me veten pak. O, pja këtu. Shumë bukur. Sepse më vriste syrin. A do ta provosh ti e para, ta shofësh si e ke gatuar. E, e thua ti, edhe unë nuk e diskutoj këtë gjë. Ne nuk kemi buljon, kemi ujin, mund të keni lëngun e mishit për sa i takon supës, mund të keni lëng pule që u ka tepruar nga një recete më pashme, ose thjesht lëngun e perimeve që e keni përgatitur vetë. Pra, lëngu i perimeve me perimet që u mbeten. Na më i vajzë, na, ja. Tu e ngjyen me vezë, ta kam përgati ty. Ti faleminderit. Ta kam përgati ty, ta kam përgati. E, se në the ku do dali, ku do dali. Ja, pra të mora me të mirë ku do dali. Super e këndshme, e shishme. Më pëlqen aroman energjike e dhuti? Apo, qa i hodhëm në aromat? Majdanos. Majdanos, po. I that, i that. Kombinuar shumë, shumë mirë. Shumë e shishme. Pa, unë kam në shtëpi, jemi ku jemi. Shumë e mirë. E bëm ku e bëm. Të lumë shinduartë. Ja, sugjerojmë anvisave. Qartë ashtu e majdanos në shune, po të drejt me ken energjik. Po të drejt me ken energjik, po le. Të drejt me ken. Aroma ndijet e thata, sidomos energjiku i that, ndijet shumë në për skuqje, në kontakt me temperaturën. Kemi një telefonat që kam rritur në kuzhinën tonë. Mirë mëngjes. Alo. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, mirë se erdhe. Si e sot? Mirë se. Ja. Me zi u lidha se vajta ka që zi që të sa të lidha sa. Pse më janë ti? Nga vapa si duket. Po një dit ju nuk bëni telefonata, një dit janë shumë për zëna linja. E di. E di, po na e lërë ne këtë. Unë atëve me zërin ti me e një telefon në së tjetër. Atër, kur kemi këshu receta që duam pak impenjim, nuk duam të largojmë vëmendjen tuaj nga realizimi dhe puna e recetave, kështu që varet nga koha. Jo të gjitha recetat kanë kohë të njëjtë. Sot për shembull që kemi vënë në Terezi, themi ne, kemi kohë të flasim me ju. Absolutisht, e vëmë në dishin. Çfarë gatove sot?
Ajo duar arta, ajo duar arta. Rof, falem dhe. Një kanë qesë, një tri kanë falë, a se se da mori marri për për qeshe. Jo, unë të qeshe, unë kam e pagesë. O, në shumë falem dhe i që merë. Jeni në të mirat, jeni e një të një. E në shumë. Kur djetë i gjova ki, kur djetë i gjova që për shërë, që rrisë të sezonit, unë i shmerë qatë të mbyrë sot, a se të tanisë dhe u flasë më flasë. Shkone, vetëm për të flasim dhe për së drejti bashkë, po do jemi me ritransmitimet e emisioneve më të përzgjedhura, pra që kemi vendosur të ritransmitojmë gjatë gushtit, gjatë këti muaj. Mi, po, si jam gatuar në ritransmitimet e djevëllës të shtunës, kam gatuar gjithë një, e ju mora, që s'më dali me të përshë jau. Zonjani, faleminderit ti që na ke telefonuar për gjatë gjithë sezonit, ke qenë besnike e programit tonë edhe na ke zbukuruar ditën me fjalët e tua, me recetat që ke patur interes për t'i mësuar, i ke gatuar sipas mënyrës përgatitjes që Albana ka sjellë, jo vetëm ti, por edhe të gjitha anëvisat. I falenderoj në këtë rrugtim që kemi patur për gjatë këtij sezoni këtu në Rreze Dielli. Të pres një tjetër telefonat që kam rritur ose do të më rrit tani në programin ton, janë duke në ndjekur anëvisat ose duke bërë drekën e tyre, nuk e pyetë Manin që fa kishte gatuar, me qënë se dhe gatuan pak më specifike recetat për shkak për diabetin, kështu që të mbanë një lloj regjimi ushqimor të dukurin besoj. Dhe patate nuk i bën mirë. Po, shkak të karbohidrateve. Alo, përshëndetje? Përshëndetje. Përshëndetje, zonjë, kush jeni, nga telefononi? Nga Berati. Nga Berati, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Si është ky sezon në Berat? Kanë ardhur turistë? Shumë mirë, plota. Mirë se u gjeta. Më thuaj pak një recetë. Një recetë të traditës. Po, po, mund të thoni. Tradita jo ka shumë receta në Berat. Po. Si? Ka shumë receta, po? Ka shumë receta tradicionale, pa tjetër. Po, si është doja nga goja juaj një recet tipike që ti mirëpret misht kur të vim për herë të parë në shtëpinë të ndër. Po, tradicionale të neve është zogu i fshatit me rosnica. Zog fshati me rosnica. Rosnica të bëra vetë, zajret e dimri që bëjnë anëvisat e Beratit. Po. Edhe revan janë në njëse shte. Edhe që mështori. Edhe që mështori gjithashtu. Zonjë, ju i përgatisni zajret vetë? Ka është sezoni tyre tani? Keni filluar të i përgatisni ato? Po, tranan. Tranan dhe rritë tani. E ke bërë tranan? Po, e kam në zemë. E ke ronitur? E ke ronitur? Pastaj do të hapë. Pastaj e hapë, e thërmon apo e ronit, qëfar procesi është ai dhe më pas e vendos në prato bezet apo qelqet ku e mban. E le në bjejtë. Në hije të thasë 10 ditë, pasaj e hedi në orin. Po sot, qëfar ke gatuar, qëfar ke përgatitur për drek? Sot, për drek një kam gatuar, se bera bje një kuptit për Ben Albana sot. Se në dy veta jemi në familje, engrë më bje, për drek edhe i keni dhe për sot. Po, shumë mirë. Shumë mirë, ju bëftë mirë. Edhe të lumë shënduart. Shumë falemin dhe, edhe ju lumë shënduart. Falenderojmë shumë për telefonatën. Shumë faleminderit, të urojmë një verë të këndshme dhe bukur me familjen, pushime të mbara gjithashtu. Ishim e zonjë nga Berati, miru pafshim. Faleminderit. Faleminderit juve. Pra, këtu jemi. Është trashur pak, por shofi shtove patatet. Në momentin që unë ka urdisa qepën, karotën dhe patatet, më pas shofa pak mjëllë, sepse ishim duke diskutuar dhe duhet ta them, fillon dhe kemi këtë loj lëngu, pa tjetër në sështeja që ka patatja, dhe vetë mjeli e bënë më të trash. Duhet një zjerje shumë ma vashtë, dhe më pas në do të shtojmë kungujt. Kemi thënë që kungujt në vetë vete kanë ujë. 85% kanë ujë të gjithë përbërjes të tyre. Pra do jetë një supë, ose dhe të gjithë masën këtu unë, do jetë një supë e trash, jo buljon. Buljon do të thotë që tjetë e këthjellët. Këtu do të shtoj edhe specat me njërë. Të cilat vetëm i zjejmë, nuk arinjë të përsi të lëmë. Pra nuk kalojmë, nuk i lëmë që të jenë direkt me karoton dhe me pataten, absolutisht fare. Mua më pëlqenë që një thelpi udhë të vendosë këshu të pa
sa për të lëshuar atë pak aromën. Sa për të lëshuar atë aromën, pra nuk e duam që ta kemi në vaj, sepse në vaj janë gatimet specifike, si që janë risotot, pastat, ose në një gatim tjetër që ne nuk e duam të kemi shijen e hudrës, të kemi aromën e hudrës, por duam atë shijen e pakët që mund të të lërë hudra, sikur se mund të vendosim dhe me qepën, kur ne nuk e duam qepën, vendosim një kokër qep, sa të marrë atë aromën vaj dhe e largojmë. Tu, unë kam zgjedhur që të kemë edhe brokoli, që gatimet në përgjithësi, kur janë sinore, duken shumë të ngjashme me njëra tjetrën. Nëse ne nuk fillojmë dhe sajojmë në guzhinë, guzhinë ato receta janë, 10-15 janë bazikët, më pas në fillojmë dhe sajojmë. Bito, pra, pa tjetër, to janë produktet. Do sajojmë, po. Njërë super me këto perime, njërë përdorim perime të tjera për të ndjerë një tjetër shije, ose mund të përdorim një loj perime për të gatuar supën krem, për shumbull. Pra, këto janë produktet e sezonit, perimet e sezonit, dhe ne mbi bazën e tyre duhet të krijojmë receta, të sajojmë receta, sipas mundësive. Gjethet? Familjes Krucifer dhe brokoli, se kishe me më rakë për këto familje ku përfshihet brokoli dhe lule lakra. Dihet që brokoli është shumë i shëndetshëm për fëmijet, për gratë shtazana, për gratë në përgjithësi, për sepse luftojnë qelizat tumoriale. Është shumë e rëndësishme të përdoret brokoli, sa më shpesh, aq më mirë. Të zier në avull shumë pak minuta. E gjitha? Me gjithë vlerat përkatëse të që na ofron dhe mbarë të organizmi. E gjemi dhe në ngjyra të tjera brokolin, po këtu në Shqipëri, në lejla, po në ngjyra e verdh. Të verdha. E verdhë, sikurse dhe jeshilja. Sikurse dhe jeshilja. Për të përzgjedhur brokolin e duhur, duhet që tufa të jetë e vogël dhe e ngjeshur. Pra këto lulet të jenë shumë të ngjeshura me njëra tjetrën. Unë i kam prerë me gërshor. Po. Shko, unë i kam prerë me gërshor. Të jenë kompakte dhe gjethet të kenë buluar pothuajse të gjithë furorën, gjithë masën e brokolit apo lule lakrës, duke qenë se i përkasin të njëjtës familje. Po sikurse dhe lakra, po. Dhe lakra që duhet të jetë ngjeshur, gjethet e saj e kaplojnë komplet masën. Vetëm si të nxirr në sipërfaqe, të jetë ngjeshur me lulet e theta. Çfarë janë te kruciferët? Po ashtu edhe çfarë janë në familjen kruciferus, gjithashtu tek brokoli, këto lulzat nuk duhet të jenë kurstesi të verdha, sepse duket që ai është i ndenjur edhe nuk është i freskët apo në sezonin e durr. Ka ndenjur është tharë, ja tharë gjitha vlerat. Por... Nëse e lëmë të vzjej shumë, unë basim pothuaj se 70% të vlerave, kështu që duhet të lëmë vetëm 3 minuta, pra brokoli zihet vetëm 3 minuta. Edhe, çfarë bëjmë ne? Nuk më ka ujë kjo. Mund të bëjmë qoftet me brokolin, mund të bëjmë supa kremoze me brokolin, mund të kombinojmë ato me perimet të tjera. Mjafton që tjetë gjithë përfshirëse, që i bëndja të të bëndë të freskët, po. Ja, ja. Po. A e keni vënëre, kur shkoni tek pemshitësi, është gjëja me gabuar. Gjatë gjithë kohës, i hedhin ujë perimeve. Gjatë gjithë kohës, i hedhin perimet. Pa tjetër që a i do t'i shesi, por është me gabuara sepse në pikë të diellit ai i hedh ujë vazhdimisht dhe gjatë gjithë ditës ai ka hedhur 3 ose 4 herë. Kjo është minimalja. Atëherë mos shkon tek ai produkt. Ose 4 herë, por varet se çfarë ujë hedh, se ku e mbush atë kovën apo enën me ujë, me çfarë ujë i spërkat dhe çfarë ndotje tjetër i jep produkteve, përveç ndotjes dhe pesticideve që ato përfisin nga tokat dhe përritjen e tyre. Kështu që duhet jemi të kujdesshëm dhe të vëmendshëm në përzgjedhjen e produkteve, edhe pse nuk ja dalim dot, edhe pse nuk e kemi vetëm ne në dorë. Të paktën një mundësi e mirë është që të gjitha perimet, frutat, para se të përdoren, para se të vendosen në raftet përkatëse apo në frigorifer, të lahen, të pastrohen mirë në ujë dhe sot. Është një variant, ujë me uthull gjithashtu, po edhe ujë me krip, nëse nuk i kemi asnjërin dhe duhet patjetër që ti gatuojmë dhe ti konsumojmë. Ty metodat më. Haha. Pas në shtëpinë tënde. Kemi tjetër telefonat, mirëpresim. Jemi drejt fundit të programit të sotëm, më pas do të jemi në studio. Sekondër e përmenda për t'u njohur me një pajisje të re që ka mbritur në Shqipëri dhe më pas me një instruktore palestre e cila do t'na mësoj me anë të një elastiku, të cilin mund ta merrni me pushime, mund ta përdorni në shtëpi, nuk është ende vonë, absolutisht për çdo lloj moshe, të merret me ushtrime dhe aktivitet fizik. Çfarë po bën më Albana?
Me çfarë po merresh? Mamë, më po vazhdo, më s'e s'më lë një gjë të vogël të bëj. Aktivitet fizik për krahët, mosh në moshat të caktuara për të luftuar, le të themi, celulitin, për krahët, për barkun, për kofshët, për viset, ushtrime të cilat janë shumë efikase, edhe pse nuk keni kohë të shkoni në palestër, këto ushtrime, instruktorja jonë Landa Bakalli do të na i mësoj këtu në studio, do t'i praktikoj edhe vetë, në mënyrë që edhe ju t'i fiksoni dhe t'i keni në vëmendje për gjatë këtij sezoni. Atëre, me qënë se dhe perimet shofë që kanë marrë atë valën e tyre, me ngjyra, në fund fare ka diçka tjetër që do t'i shtojmë përveç brokolit. Limon, mund të shiojmë. E lexuam recetën edhe? Tani, receta dhe përfunduam me gatimin. Do të shtojmë edhe brokoli? Shtojmë edhe brokoli në fund fare të zjerjes. Pra sup me perimet e stinës, një qep, dy luk gjelle gjalp, dy karota, dy patate, dy kunguj, një speci jeshil, një speci kuq, një brokoli, një luk gjelle miel, buljon të ngroht, krip, piper, bim aromatike. I shtoj edhe pak vajulliri albana për shije. Shiko edhe ngjyrat, shiko tani ngjyrat që janë. Sepse vaj është ajo që i nxjerr në pa. Ja, ngjyrat dhe u jep atyre këtë kombinim të këndshëm. Të lumshin duar. Nozin këtu. Shihemi pas pak në Reze Dielli, kjo ishte hapësira e gatimit. Shihemi me bisedën, por mos harroni të klikoni në YouTube-in tonë, në kanalin tonë zyrtar Reze Dielli, ku vazhdimisht ju ftojmë të bëni subscribe. Faleminderit Albana. No, faleminderit.